Në këtë ditë të shënuar, kur të gjithë ndërkombëtarisht mendojnë për gruan, ne gratë në mënyrë të veçantë duhet mendojmë më shumë për veten tonë, për të drejtat tona, për pozitën tonë shoqërore, për hapësirat e nevojshme në vendimarrjen lokale dhe qendrore, në nivelet e duhura të administrimit të pushtetit, për një mirëqenie të qëndrueshme sociale dhe sidomos ekonomike. Pavarësisht nga mënyra se si shikohet kjo ditë në kontekstin shqiptar, mendoj se ajo duhet shihet si një ditë reflektimi, ndërgjegjësimi dhe sigurisht për shumë çështje për të cilat gratë shqiptare vuajnë veçanërisht, kjo ditë duhet shihet si një ditë proteste. Gratë e frymës së re demokratike të degës Shkoder, përmes një kartoline të thjeshtë urimi, kanë dashur të përcjellin një mesazh sa shpirtëror, aq edhe politik, jo vetëm për t'i nderuar ato në këtë ditë, por edhe për të theksuar me forcë të drejtat e tyre. Gjithashtu ne dëshirojmë t'i kujtojmë opinionit publik se duhet t'i respektojë e t'i vlerësojë më shumë gratë. Dhe sot, më shumë se kur, ne duhet t'i inkurajojmë njëra tjetrën në rrugtimin dhe përpjekjet tona të përbashkëta për një shoqëri më të mirë e më të përgjithshme, e cila nuk mund të arrihet pa pjesëmarrjen tonë aktive. Gëzuar 8 Marsin!